Vjedhja e 713 milion lekve në Bankën e Shqipërisë ka ngritur dyshime të forta për mënyrën se si ka funksionuar ky institucion. Prokuroria vazhdon hetimet, ndërkohë që 4 vende janë vakant në këshillin mbikëqyrës. Çfarë do të ndodhë me Bankën e Shqipërisë? Si do të përzgjidhen emrat e rinj që do ta drejtojnë? Pse kryeministri propozon një guvernator të huaj? Cili është roli i FMN-s? Si do të ndikojë ky skandal tek sistemi financiar dhe imazhi i Shqipërisë? Përgjigjet në emisionin Të Bësh Ekonomi, sot, ora 21, në News 24.